بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فلم تلين بعد الأذريمات إتاكوين بتم الله عز وجل صلوات السلامة محمد صلى الله عليه وسلم باشا ذمشير عز وجل وعلى شوف بتا bifamilën e ti, mbi shokët e ti sinqer, besnik dhe mbi gjithë ata që e pasonin deri ditën e gjykimit. Të ndonë vëllezër dhe motra, jemi tek cikli i ligjëratave një porosi kuranore. Dhe me neve sot në këtë shkëputje apo video është fjala e Allahut Azza wa Jall apo ajeti në surën Al-Adiyat, ajeti numër 8. Ajeti i cili është i shkurtur dhe i letë për të kuptuar. Mirë po, në veten e ti, ky ajet përmban mësime dhe porosi madhështore. Allahu Azza wa Jall në këtë ajet tregoi për një cilësi edhe veti të krijesës njeri. Ajo është, tha Allahu Azza wa Jall, wa innehu li hubbil khairi li shadid. Dhe nuk ka dyshim se njeriu sa i përket dashuris ndaj së mirës, pra është e fort, apo e dashuron të mirën, e don të mirën me ëndje, me shumë zemër. Fjala e Zotit Xhelalu Ala në këtë ajet kuranor apo në këtë pjesë kanë thënë ulemaja li hubbil khair është do thotë njeriu që e don do thotë të mirën, njeriu është i tillë, është për qëllim apo ka kuptimin e dy gjërave. E para për e tyre është se e donë shumë dynjan. E dyta është se e donë shumë pasurin. Pra të syje, kelle bel të hibbun el mele hubben, gjemme Allahu ka thënë, dhe thotë, për qëshin e pasuris që e donë njeriu, dhe thotë, e donë me një dashuri shumë të thellë, shumë të madhe. Ndërsa, për dashurin dhe dynjas, ka thënë, kelle bel të hibbun el agjile, wa të edherun el akhira, thotë, ju e doni shumë dunjan, atë e cila është, dhe thotë, e shpejt, fitohë shpejt dhe hargjohë shpejt, edhe ja këthe një shpindën botës jetër ahiretit. Ka ta dhe, ka thënë për fjallën, li hubil khejr, e donë të mirën, pra nën kupton, ka thënë pasurin. Dërse, ka thënë djetarët tjerë, dhe thotë, e mira nën kupton pasurin, dhe thotë, si pas shumicis se ulemove. Andaj, li hubil khejr, nga njëherë në Kur'an, si këtë ajet të kësaj sure, vjen kuptimin e dashurisë ndaj dunjos, nga njëherë vjen kuptimin e pasurisë, mi po nga njëherë vjen në kuptime tjera dhe nuk nën kupton pasurin. Pra, si në fjallën e Zotë Gjellë Uala në Sunën al-Baqara, ajet 105, ma je waddu lëdhine kefaru min ahli l-kitabi, o lel mushrikin e ju nëzzel alikum min khairim min rabbikum. Ata nga njerëzit e librit, i tharëve të libët, krishtat dhe judit, që nuk besojnë, gjithashtu edhe idhëtarët, ata nuk dëshirojnë që zbres juve asë një emir nga Zotë Xhelalu Ala. Dhe në këta jetë nuk është për qëllim, dhe thotë pasuria, dhe pasaj fjale a Zotit, o ma du qaddimu li enfusikum min khejrin të gjiduhu inda Allah, sura el-Bekara, ajetin 110, dhe thotë Allahu Azza wa Jall, dhe shfar do të mire që e bëni, për vetën të uaj, të gjiduhu inda Allah, ata kene me gjithë para madhisa Allahu Azza wa Jall. Për komentimin e këtij ajeti ka disa këndvështrime apo disa kuptime. E para për tyre kanë thonë ulemaja, mësojmë nga kjo ajet se njeriu për nga natyra aty është se e don shumë pasurin. Pastaj për shkak dashurisë së madhe që ka ndaj pasurisë, njeriu do thotë i shtohet koprasia. Andaj shumë njerëz që e dojnë pasurin shumë dhe nuk zjedhin mjete halal apo haram për ta përfitu këtë pasuri, për ta zotëru këta njerëz shumicën e rasteve, dërmu se bëhen kopras apo i shtohet edhe i shfaqet kopracie që ndoshta më herët nuk e ka pas. Përshka këse nuk shikon çfarë rrugë me fitu këtë pasuri, halal apo haram, dhe normalisht pastaj pasuria bëhet dhe të synimi i ti kryesor. Gjithashtu, kanë thonë ulemaja prej kuptimeve që mund t'i nxjerrim nga ky ajet kuranor është se për shkak dashurisë së tepruar ndaj pasurisë, do thotë ka te kalu limitin dhe mund të themi se edhe ka kalu
në ekstrem, në një gjë të ndaluar, pasi që thotë për shkak dashurisë flak ndaj pa kësaj pasurie është bërë rob i dinarit. Dhe për shkak kësaj robërie ndaj dinarit, ndaj pasurisë, ai vazhdimisht është i palumtur, nga se nuk ngopet asnjëherë. Por asyja ka thonë pejgamberi, ta'isa 'abdud dinar, ta'isa wantakas in u'tiya radi wa in lam yu'ta sakhita. Është shkatruar robi i dinarit, robi i dirhemit. Është shkatruar dhe është garantuar shkatrimi për të, nga se in u'tiya radi wa in lam yu'ta sakhita. Nëse Allahu i jep bereqet dhe ja mundson me fitu pasuri, thotë duke së është i kënaqur, por duhet pak ja lun hesapin Zotit Xhelalu Ala, ja stagnon rrezikun kështu me radhë, do thotë hidhrohet, çohet pesh dhe bëhet si i çmendur, Allah na rujt. Andaj njeriu e para pra nga natyra e tij është se don shumë pasurinë dhe për shkak dashurisë flak ndaj kësaj pasurie i shtohet kopracia, Allah na rujt, dhe për shkak dashurisë të madhe që e ka ndaj pasurisë, e ka kalu limitin e kuq, do thotë bëhet vazhdimisht i palumtur, e sheh vazhdimisht duke u ankuar, nga se egoja dhe nefsi i tij nuk ngopet edhe nëse i bën milionat. Andaj nëse ja jep një kodër me ari që ka thonë pejgamberi selam, ai lyp edhe synon të tjetrën. Gjithashtu ky ajet kuranor tregon do thot realitetin e krijesës njeriu dhe natyrën e krijesës do thot njeriu. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall pra në këtë ajet kuranor dhe thot ka tregu natyrën e njeriut si njeri, dhe normalisht nuk ka tregu ndo një parim apo norm dhe thot për një qështje, por në ka raportu dhe në ka tregu se si është natyra e njerëzve në përgjësi. Dhe normalisht në bënë me dije se kush bjen në këtë sprov dhe dashurohet ekstrem në pasuri, ai dhe thot bëhet shumë i të rasteve më kopratës se që ka qenë, apo i shfaqet kooperacia pas pasurisë, gjithashtu ai nuk ndjen lumturi dhe gjithmonë bëhet zemër ngushtë dhe duket se nuk është i lumtur. Për shkak se një dinar e harxhon brengoset të thotë shumë, edhe normalisht ai nuk flen as rahat për shkak dashurisë së flakut që e ka për shtimin e pasurisë. Allahu Azza wa Jall e ka quajtur li hubbil khair, njeriu nga natyra e tij e don pasurin, do thotë, për nga natyra ti e donë të mirën, e ka quajtur pasurin Allahu në Kur'an si e mirë, për shkak se kështu ka qenë dhe kështu është pasurinë në gjuhën e njerëzve. Është një gjë me vlerë e çmuar dhe e mirë. Dhe Allahu ju ka fol njerëzve, do thotë, në gjuhën e tyre dhe sipas mentalitetit, do thotë, dhe kuptimit të tyre. Ndërsa sipas konditave islame, sistemi dhe ligjit islam, kjo khair, kjo e mirë, dhe thot pasuria, shpesher mundet me qenë edhe e kundër të asaj. Pra mundet me qenë mirësi pasuria për diken, se jep sadaka, ndihmon fejnë e Zotit, shkruan Allahu kujdesin për të varfërit, jep zakat, mirë, por shpesher kjo pasuri, dhe thot, ndih me kalu edhe limitet e ndaluara, mund të kalojnë nga mirësia, pra mund të jetë, dhe thot, një gjë e keqe, edhe mund të jetë në kundër robit të Allahut Azze o Gjell. Rasulullah Allahu Azza ka thon inna ma amwalukum wa auladukum fitne, me vërtet pasuria juaj dhe evladët tuaj janë fitne, sprovë janë për juve. Me një ajet tjetër ka thënë surën Kaf, el malu wal banuna zinatu al hayati dunya, pasuria dhe fëmijët janë bukuria e dunjas. Andaj kjo pasuri që ka dhënë Allahu Azza wa Jall ose do të jetë për ty mirësi, khair, që ka sek Allahu në këtë ajet, për shkak se ti bën vazhdimisht mirë me atë pasuri dhe shfrytëzon pasurinë si mjet me fitu dashurinë Allahu dhe xhenetin, ose mundet me qenë dhe thotë të pasuria sherr, sprov ve fitne, fatkesi për ty, për shkak se do thotë ti i shkel të gjitha kondita dhe normat fetare vetëm e vetëm për të arritur deri tek pasuria. Allahu Azza wa Jall pra e se se kam edhe në fjallin me gjithatës në surën Fajr ajeti 20 thotë për këtë çështje, o të hibbun el male hubben jamma, dhe njeriu e don pasurinë me një dashuri dhe thotë fort, në një dashuri ekstreme. Lusim Zotin e madhë që Allahu të na mësoj me i kuptu porosit kuranore drejt, Allahu të na mësoj me i praktiku këto porosi, me i fut në praktik, Allahu të na bëj argument kuranin kundër, për neve dhe jo kundër neve, dhe lusim Zotin Gjelewala që Allahu të na dhoni pasuri e cila na bën dobi, e cila nuk na largon nga Allahu Azza wa Jalla dhe rruga ati, pasuri e cila na afron të Zotin
dhe pasuria e cila bëhet argument për neve e jo kundër neve, nëse ku do dalim para madhërisë së Allahut Azza wa Jall. Dhe në takimin e ardhshëm ju lënë në kujdesin e Allahut Azza wa Jall. Ajeti më së miri, walhamdulillahi rabbil alamin.